Mirëmbrëma nderuar teleshikues dhe mirëseerdhët në emisionin Parrotlla. E ftuara e sotshme, përveç se që është një albanologe shumë e shquar, është edhe një mjekeshe imja personale. Ajo është Meliza Krasniqi. Mirëseerdhë, Meliza. Mirë se gjeta, faleminderit Eda. Sot nuk do flasim për problemet e albanologjisë, për gjuhës shqipe, Kosova, Shqipëria, ëh? Sot do flasim vetëm për temën tënde të doktoraturës, Mucineco Kalari. Pse? Pse unë kam zgjedh Mucineco Kalarin, arsyeja ka qenë sepse gjithmonë kam dashur të merrem me prozator, përgjithsisht, do të thotë me ata që kanë shkruajt prozë. I kam pëlqyer gjithmonë poezitë, po proza më ka tërhek më shumë. Dhe kushti tjetër ose kriteri tjetër, cilën unë kam dashur ta bëj, gjithmonë ka qenë të merrem me një grua shkrimtare, prozatore. Dhe ka rastis që Mucineco Kalari të jetë një grua që ka shkruajt në një kohë shumë të çuditshme për çuditshme, Shqipërinë. po. Tash mos merrem me aspektin politik Jo, e absolutisht, këto, do mbetemi te gruaja. Por, dhe këto kanë qenë dy kriteret e mia. Unë kam studime, do më thonë, doktoratës në Macedoni, jo në Kosovë, as në Shqipëri, për arsye se nuk ka pas atko, po si do qoftë, ku do që do të bëja, kjo ka qenë tema ime, kjo ka qenë zgjedhja ime, dhe ka dalë shumë mirë, sepse ka rastis që tash ka qenë këtë vit 100 vjetori i Gjendjetori. lindjes së saj. Dhe është lidhë shumë mirë, dhe tjetra që më është përshtatë, pastaj, është se këto temat nuk duhet përsëriten. Me sa e dim, gjithë do të thotë nëse është... Do të gjeni personazhe të Po, ndryshme. ishe dashtë më marrë dikush tjetër. Ka qenë një punim në Shqipëri për gjuhën e Mucineco Kalari, sepse ajo merret Me me gjuha toskërishtin sa është, kryesisht. po, gjirokastrite lokale më shumë. Unë nuk jam marrë me gjuhën, unë merrem me ato që ka shkruajë, me letrat e sajna, qoftë ato epistolare, letrare, do të thotë me veprimtarinë e saj në çdo aspekt. Pse pikërisht një femër? A mos je edhe ti në këtë vazhdim në shekullit të letërsisë femërore, apo ku qëndronte këngulja jote që patjetër një femër? Duke Gjithmonë qenë e lidh pyetjen sepse femra ka shumë pak letërsinë shqipe. po. Do ndoshta për ty do ishte shumë herë më lehtë një mashkull? Po, është e vërtet, zgjedhja është shumë më e lehtë, kuantiteti ose kualiteti është me siguri më i shpejt, më i lehtë, ki referenca shumë më shumë. Ndërsa në këtë rast ka shumë pak, jo vetëm për Mucineco Kalarin, për gjithësi për secilën grua, femër, grua, të themi se jo femër, se për marim atë si term biologjik, po për secilën grua ka shumë më pak. Arsyeja ka qenë shumë e thjeshtë. Unë letërsinë e kam dashur prej shkollës fillore, kam lexuar shumë. Letërsinë shqipe e kam lexuar edhe domosdoshmërisht, por edhe me qef. Dhe gjithmonë prej gjithë atyre emrave, prej kur është shkru, nëse e marim prej shkrimit pani me 555 me sharen e gjithë në buzuku, deri sot, në gjithë silabuset, plan programet, e ke vetëm një femën që mësohet. Është vetëm Safo, në letërsinë botërore. Mësohet do të thotë prej gjithë emrave gra, e mësojmë vetëm Safo, sepse s'kam pasë si mi ikë. Ka Jo, qenë një kjo gru që e cila ka shku në ka bërë histori. antikën e Greqi, po. Do të thotë letërsia botërore e cila mësohet, nëse se marrim letërsinë shqipe, sepse është shkruar shumë më vonë edhe femrat kanë ardhur shumë më vonë, po nëse marrim letërsia në tonësi, do thotë e mësojnë letërsinë angleze, ta kanë filluar me shkru për shembull motrat Brontë, Jane Austen dhe gjitha këto që është periudha viktoriane dhe është zëri femëror, ato kanë shkruajt me pseudonime sepse kanë qenë privuar për me shkru me emrat tyre origjinal. Ato kanë filluar me shkru në vitet 1840. Te na 100 vit më vonë, por megjithatë ato nuk mësohen. Dhe Po e kom besoj. pas breng se pse ndodh kjo, pse ndodh kjo me... Ndoshta sepse në kohën e rilindjes famshme, femrat e vetme që lejoheshin të hynin në bibliotekë ishin prostitutat. Jo, unë ma shumë tham që nuk ka pas hapsi, nuk kanë qenë shkollume
Po njësoj... Do më thonë e njohim femrën e rilindjes, ne e njohim femrën e rilindjes si subjekt, si subjekt i Derodës, i gjithë autorve, i Naimit, i të tjerëve, po jo si objekt, si jo si shkruse, sepse edhe nuk ka pas. Nuk janë lejuar, kam nuk shtypje, janë lejuar, po është, do më thonë, një fenomen, me thonë ashtu, që Musini Kukalari u shkollun atko, me shumë shoqet saj, sepse kemi edhe biografin e letrarizume, onë për i them, sepse nuk bazohem shumë në për biografit autorve dhe nuk nisem prej asaj, po ka pas një mëri shoqe cilat jen, kanë studiu në atë ku, kanë viju shkollimin fillore dhe të mesëm. Musini Kukalari për shembull ka kry në vendlindje, janë këthy prej Turqis, ka qenë një familje intelektual, baba vet ka qenë jurist, i ka pas tre vlaze më të mdhe, të gjithë kanë qenë shkollum, dhe kjo ka vazhdu shkollimin në Itali, është laureu doktoresh në letërsi me temën Naim Vrashëri, sepse ka pas një si udhërëfys, një udhërëfys të edhe të jetës, po edhe të shkrimet. Dhe ka fillu të shkruaj. Ka shumë herët në vitet 1937, në vitet 1938, në përthuaj se të gjitha revistat dhe gazetat letrare, ka shkruar Musini Kukalari. Atu nuk janë botu deri... Po ka shkruar me pseudonime, sa dimi? Me pseudonime, po. Tacita dhe Muza, po. Kanë shkruar për të që edhe shoqet e saj. Ka që në qëllimshme që është e pseudonimit? Po, mendoj si po, po në anën tjetër ka qenë edhe si trend, sepse edhe Migjeni ka shkruar njëjtën kohë, 37, 36, 38, unë kam marrë krahasimin e Migjenit edhe Musini Kukalarit, kjo shumë me Muza, e shumë me Migjeni, sepse avrin ka pas Milosh. Të thotë, po të se... Migjeni ka bërë akronimin e imrit, Akronim, Milosh Gjergj Nikola, po... Musini Kukalarit ja kanë propozu këtë pseudonim, edhe ajo ka vazhdu. E thashtë që edhe në Anglije kanë shkru me emna, pa ato kanë shkru jo me pseudonime për shamo Muza, po as me akronim kanë shkru me emna krejtësisht mashkullor, me shkujve. Edhe këtu poezi, këtu skica letrare, gjitha janë mbledhje, janë botu tash vonë. Botimi par i tregimeve caj ka qenë në vitin 1939, në ka botu vlëzrit e saj, kam pas edhe shtëpim botuse dhe librarin Venus, mesagjeri shqiptare, edhe kam botu. Kritikën e parë e kam marë prej Lazgush Poradecit, do më thonë ndër kritikat para, sepse ajo... Kritik pozitive, letrare. Kritik, po, shumë pozitive. Se kur thuhet kritik, mendohet gjithmonë negativisht. Kritik, po, jo, s'është. Kritik, një farë shty se shumë e madhe ka qenë për të, sepse ka marrë prej një emne shumë të madhë. Edhe ka shkru për, si që më thotë në Nua Plak, është interesant mandej, edhe kjo ana tjetër, do të thotë, kure ledzon veprën në Musini Kukalarit, se e gjithë veprimtaria e saj letrare, përbët prej tregimeve për prozës, përbët prej personajet grua, do të thotë gjithmonë është atë një. Këtë është ndirin pa femrën. Po, shpirtin e saj, në se cilin segment jetësor, është i shohim rrugicat, i shohim qoshet, i shohim shtëpit, kandet, me fjallorin e saj gjirokastrit, që mu më është dasht në fillim me ledzu me fjallor, cilin ajo e jepë në fond, sepse nuk është e thjesht asë për ata nga Shqipëria ata ledzojnë me këtë. Varet në kanë rënjët. Por, onë e kom ledzu ashtu dhe ka qenë shumë interesant shpirti i gruas në si cilin aspekt jetësor, si nuse, si vjehër, si nan, si motër, si kunat. Me lidhë, pse ka zgjedhur ajo pikërisht në gjuhën e Gjirokastrës, ta bëj këtë, si që më thotë në Nua Plak, pse ajo duke qenë që ka qenë studiuar edhe jashtë, njihte gjuhën, po, e ka një shumë. Njihte shumë mirë gjuhën Shqipe, ishte e qëllimshme, rënja nga Gjirokastrë, apo një vokacion? Mendoj që ajo i ka vjel, me thonë, kushtimisht, i ka vjel këto tregime, ajo thot që janë copza jete, janë jetë. Edhe kishte hu... Gati autobiografi, më më themi? Jo, nuk është autobiografi, por shumë interesant. Për shambull, gjithë e shumica kanë ledzu Kadarin, për jo Musini Kukalarin. Është një personaj të kronik në gurë, për shambull, ka personaje, sepse fletë për Gjirokastrën njëtë, po në Gjirokastrën në një periud tjetër kohore. Fletë për një
grimere të kohës. Mm-hmm. Edhe quhet kakopinua. Kakopinua e përmend Musini Kokalari shumë më herët. Dhe të taj ka jetu në vërtet. Dhe vendet dhe kthesat dhe vizatimi qytetit. Po, se bën, kjo e bën nëse e themin miniatur. Ne e shohim Gjirokastrën në për rrugë, në për vërtet. Ismail Kadare e jep me një plan tjetër. Një plan të regon ajë se nëse e hudh një gur dhe ajë do të shkoj në për qoshet e gjdo po, shtëpije. Dhe të ta e shep përmes një krani, një këndvështrimi ma të përgjithshëm, e kjo e shep për një këndvështrimi është ma toksar. Më intim, po. Për një, sepse është pri shpi së në shpi, do të thotë bisedojnë të gra, bisedojnë përmes një muri. Edhe është dash gjithsesi ta thot në çat për asaj perspektive, do thot për perspektivës ma për shtëpisë. Si u takove ti me Musin e Kokalarin? Ku ishte takimi yt i parë? I pari ka qenë edhe pastaj rënja jote ndashurim me të. Ne mësojmë letërsinë me periudha, letërsinë e vjetër, letërsia romantike dhe letërsia moderne. Letërsinë moderne, cilën kurs e jep profesori tash është në penzion, Sabri Hamiti, dhe flet shkurtimisht shkarazi për periudhën 40-50. Letërsin edhe flet për Musin e Kokalarit si një zë shumë i veçantë me një stil ndryshe. Dhe ka pas përpjekje të krahasohet edhe me Mitru Shkutelin, edhe me autorët e asaj periudhe kohore. Dhe mande në kurse tjera, onë gjithmonë kam bo përpjekje me pytë qka në vërtet ka shkru Musin e Kokalarit dhe kemi pas një botim të, si që më thotë në nua plak, atë kam ledzu edhe herën e parë nuk jo kam kuptu krejt, 100%, ndoshta 80-80, por mande e kom pas qëllim, që unë do të merem me këtë tem dhe me këtë gru dhe me këtë personaj. Unë për mua është ajë personajë, është personaliteti më interesant i asaj periude. Dhe kam vendosë me marë në magistratur, po jeta, nuk kam pas mundësi jetat svidën me gjera tjera, kam pas edhe familjen edhe prioritete tjera edhe ku marrë një autor tjetër jo më pak i rëndësishëm sepse është Azim Shkreli dhe kam vendosur kisha më shumë informacion. Po, kisha më shumë informacione sepse Azim Shkreli është do të thotë i Kosovës kjo vëllimi i leximeve dhe i punës ka qenë më i pak sepse ka shumë referenca, shumë kanë shumë për Azim Shkrelin dhe mandej e kam pas projekt doktoratës ku do qënë do të përfundoja dhe mendoj se kom bo mirë. Nëse flasim për Musinen, përveç termit shkrimtarja e parë femër në territoret Shqipe, qëfar mund të thua është tjetër për të? Mund të them, ajo është edhe politikë, konja e parë. Jo, desha e mund të e për të fokusuar është edhe pjesa letërsis dhe pasaj do të lëndë politike. Po, të pjesa letërsis të tëtë, ajo është e para që ka shumë prozë, e para që ka botu liber. Edhe e para që ka marë titullin doktoresh, edhe që është marë... E letërsis. Që është marë me Nain Frashin, dhe që ka vendos të kthehet në Shqipëri në kohën shumë të keqe, themi kështo. Në luftën e dytë botërore. Po. Edhe ajo përveç kësaj është marë, sepse ajo përveç që, si që më thotë në nëma plak, ka shkru sa uton tjeta, dhe fletë për një bashkim, është një etnologi shumë e mirë, sepse e fletë për bashkimin, për martesën, ta themi kështu, dy personave, po fletë për momentit kur vendosin mu martu, deri momentin kur gruaja shkën, dhe më thanë, ajo vajza martohet. Është një etnologje e shkëlqyer, sepse është për plot me kongë cilat ajo i ka mbledh, me plot për kushtim, dhe me një eshe e ndjen, dhe të të edhe dhimbjen edhe vuajtjet e gruas në atë kohë. Përveç kësaj, a ka bë edhe një përmbledhje të prallave, rreth vatrës,
ato prolla janë të njoftura për liberdashësit, për ata cilët e njohin letërsinë, sepse kanë qenë, janë edhe në visaret e kombit, gjenden aty, po kjo ka bë një lidhje shumë interesant. Do më thonë, ato prolla të ndryshme, janë 10 prolla, e bën sikur tregon çdo nat nga gjyshja në periudhën kohore të dimrit. Pak do të thonë gjithmonë. Po. Në atë lloj stili. Pak a shumë, po, po përveç prollave ka edhe xhaxhëza dhe gjëra tjera, të cilat ajo i përmbledh në e bën personazhe, i ngjall personazhe. Tash nuk e di unë sa janë të vërteta ato në një biografi literarizume që kam lexuar prej Eglantina Mandia, Sonata e Hënës. Ajo fletë se ato i kanë dëgju vërtet prej gjyshës e saj. Po sa është vërtet kjo nuk e di, edhe unë thash që nuk bazohem shumë në biografi, po me gjithat unë i lexoj gjitha që kanë të bëjnë me emrin e saj. Dhe ajo fletë për prallat cilat ne i njohim, e bukura e dheut, për shkak kush nuk e di këtë prallë, por e bën sikur është një familje. Të paktën një version të asaj prallë. Po, edhe tash ka shumë versione. Edhe unë kisha mendu që kishë me qenë mirë në një të ardhme këto prala të thjeshtohen, të rishkruhen edhe të bën botem për fëmi, sepse jenë dedikume, jenë të dedikuara për fëmi, për t'ju lexuar atëne. Dhe kështu që nëse unë kisha pas mundësi ose kush dhe qoftë, kisha dashur që ato prala të rishkruhen dhe të bëhet një botim shumë i mirë i prallave sa i lexojmë na prallat italiane, gjermane ose të tjera, po edhe pse jo edhe shqiptare. Dhe janë shumë edukuese, edhe janë tregu në atë farë forme, do të t'i tregën... Gjuhë e tregimit po, është dhe t'ile thjesht. Është shumë, shumë të mira. Këto janë... Kërë duket dhe jetë projekti jytë post me siguri unë do të merrem edhe ma gjatë, unë doktoraturën do t'a përfundoj këtë vitë, me mbrojt kur është afati, por shkrimin nda e përfundoj këtë vit, dhe fos për botim për vitin tjetër, sepse kërkon një procedur në institut. Me gjithat, unë do të vazhdoj të merë me të, sepse ka edhe një thuce në arkivat shkrimet të saj, ekzistojnë dikur rreth 6.000 faqe, 6.808 në një vend përmendet, që janë shkrimet të saj, kur ka qenë e internuar. Por që nuk e kam parë kur drejt në publikimit? Por që jo. A ke pasur qasjen të? Jo, kam bisedu me familjarë, ata kanë qenë këtu, kur në shkurt, ajo kam bush 100 vjetë, do të të në mars kanë qenë, dhe kam bisedu, nëse ato i dërzohen arkivit, atëre e bën dikush për zgjedhjen, me siguri, dhe shikohet qka do të mu botu, qka jo, ose ndoshta botohet e gjitha, nuk e di. Unë merem kryesisht me ato qka kam pa dritën e botimit. Është interesant se unë jam marrë me një pjesë dë vitit e përmena 37 dhe kom bo një krasim që ndoshta nuk duket kështu në shikim par relativ, pse ashtu, sepse mi gjeni në... Sepse geografikisht janë shumë largë. Po, shumë largë, kjo në Shkodër e kjo në Gjirokastër, mandej në Tiranë, nuk e dija e njoftë. Kam bërë shumë përpjekje me ditë a është njoft Musini Kukalari me shkrimet e shkrimet e njëri tjetrit ose ky po e kanë pas jeta e tyre është e darë ndysh. Nëse Migjeni ka vdek vërtet në moshë shumë të re, kjo është internu në moshë shumë të re dhe aty ka përfundu jeta asaj. Edhe ndoshta fatet e gjinive janë të ngjashëm. Po, edhe jeta asaj letrare ka përfundu për mu dhe për gjithë ata që merren me letërsi, ajo vdes aty, sepse ajo nuk shkruan më. Ajo ka shkruar, po ka shkruar, po ato ne nuk i dim, nuk i njohem, edhe nuk i dim sa ka aty letërsi, sepse ajo ka qenë gjithmonë me një sigurim të hatashëm. Ndoshta ka më shumë letërsi se sa politikë. E po, kështu që unë jeta atyre, dhe më thonë shkollimit tëre, veprimtaria atyre, ai vazhdojnë të jetë në varkë, mësues, edhe kjo vazhdon në shkollën e saj ku ka kryer shkollimin në Tiranë të jap mësim. Shkruan kolla e vdekjes, ndërsa Migjeni ka shkruar për shembull poemin kosovar. Flet për një periudhë me një gjuhë që është nuk është e figurshme, ajo gjuhë është gjuhë e zakonshme.
që ka qenë formacion stilistik i periudhës të asaj kohë, një formacion i real, si çfarë ka ndodhur vërtet. Për shembull, kolla e vdekjes të sot mund ta marrim si figurë, por nuk është figurë, sepse ka qenë kollë vërtet e kohës, ka qenë tuberkulozi, kështu që flet për një grua se si është lypse dhe vdes në shi. Është shumë e thjeshtë ta paramenojmë, ta imagjinojmë dhe ta shohim një lypse. Një tas mundje që zëmër dhe mi gjeni. Kështu që edhe mi gjeni merët me këto figurat, të cilat jenë figurat kohës, në mendoj. E përmendet disa herë që nuk i beson shumë bibliografisë saj, biografisë saj. Biografisë, po. Ku qëndron mos besimi jytë, ku bazohet? Ka shumë kontradikta, cilat unë për ti ikë çdo lloj keq kuptimi, keq interpretimi, në punimin tim e kam po thjesht si CV. Lindi, dy faqe. Vdiq, bëri, nuk bëri. Me asgjë tjetër, jo shkoj atje e i thash. Sepse është folë shumë gjatë kohës e saj internimit në Rëshen, se qëfar ka ndodhë në të vërtit. Thonë se fillimisht ajo jo është, ka pas kështë trajtimet ndryshme, se s'po du mi përmen tash se qëfare. Po ato jo në internet, gjendë në gjithë kohën, po. Kështu që unë nuk i besaj, të tjerë kanë thonë se ajo ka qenë me sigurim, ajo është, do me thonë, është kontrolu, ka pas rigoroze kontrolat i ka pas, por jo që i kam bo diçka fizikisht, kështu që cilja është e vërteta. Dhe nuk ka një... Qëfar thonë familjare? Familjare tonë që asgjë nuk është e vërtet. A se para se dyta? Jo, se ajo ka qenë internuar, se ajo vërtet ka lëngu prej kancerit në fund të jetës së saj, se ajo është kështrajtu në spitalin onkologjik në Tiranë, sepse e ka neglizhu operacionet e saj, nuk e kanë shti në operacion ose kur e kanë fut në operacion, atër nuk e është donë trajtimi i duhur, nuk e kanë bajt aty sepse vy një trajtim më serios, është kemoterapia dhe të gjitha këto, dhe ajo është dërgu në Rëshen prap. Kështu që, por thonë që nuk ka pas kështë trajtimet të tjera pri anës e sigurimit të shtetit. Dhe unë ato i kam anashkalu, nëse ka diçka që ka shkru, atërë është në regull dhe unë dhëtë merem me to, por nëse ato bëhen publike. Për dheri atëherë, unë merem me këtë pjesë. Ti besonë më thënë që edhe psa jo ishte armike e deklaruar e pushtetit politik në atë kohë, nuk do ketë pasur asë minimumin e kështë trajtimit fizikë? Përveç internimit? Përveç internimit nuk e di, nuk ka shenja. Thonë që aje pasi ka vdek janë lidhë durët me ato të hekurit. Me prangat? Jo me pranga, me ajo kështu e hekurit, ato telat e hekurit. Të tjerë thonë jo së është e vërtet. Thonë që ka qenë e përdhënuar, nuk e di, nuk kisha dasht me hy, as nuk është e den tash, mas dekjes e saj, si do që ka qenë e dhimshme, mjafton që ajo ka vujt mjaft, ajo nuk ka qenë me familjen e saj, ja kanë pushkatu vlaznit, dhe një vla e ja kanë lanë gjallë për arsye se kanë mendu se do të vdes, ka qenë i smut për i tifës. Dhe ky trajtim që i kam bo, veç pse kjo është marrë me politikë, familja saj është marrë me, kanë mendu për një Shqipëri demokratike, sepse kjo është themelusja, nërë themelusët e Partisë Social-Demokrate, dhe ka projekti sajna, programi sajna, ka qenë, dhe më thonë, një ide që të ketë një pluralizm në politikë, për nuk është leju. Thuhet se kjo është... Kër është burgosur, mësine, kërë kërë lari? Pas vdekjes 1924-ën, ja vrasin, është burgos disa herë, dirisa... Tira parë? Po, në 2025, 24-25, të më thonë... 1925. 1925, po. Pas vrasjes, së vlëzërve, kjo gjithë dit ka pritë. Që dhe vrasin? Ose do të vrasin, ose do të burgosin. Dhe ata kam burgos, edhe është shumë i njoftë në fjalimi saj që e mban në
gjyq, do të që ju mund të burgosni mu, po nesër do t'jeni ju në pozitën time, dhe shumë fjallët e tjera cilat i citonë. Po këtë fjallima e mos ja ka rëndu pak pozitën, kërshë i regjimit atërshëm? Po e me siguri, sepse nuk i ka lecu as pak, po mi a rëndu po se po. Do të të ajo ka pas, mandej është dërgu, ka jetu, pasi që ka kry burgun, është dërgu në internem në Rëshen, dhe aty ka jetu me disa familjet njëjtë internuara, thonë që ka pastru rrugët, edhe kjo është dhe më thonë kontradikë, dikun thonë se ka punu në një fabrikë, dikun thonë se ajo ka pastru rrugët, po si do qoftë është e njoftu një rrugë, unë këtë vit nuk kam pas mundësi të shkaj, është e njoftu në rruga ku ka kalu gjithë ditë, dhe për më tepër nuk kanë qenë të lejuar asë kusht fletë me ta. Do të kusht dhe që... Regjimi ka qenë po, një tjil. Ka qenë një tjil. Përveç banorve do të të në palatin ku... Në palat, më së të temë, në ndërtesën ku ka jetua. Ka jetua, ja. Po, këta fqinjët e saj, familjet e tjera të internuara, kanë ata diçka si material? Si mas disa i ka ndihmu, atë sa ka mujtë, atë sa ka pas mundësi. Në anën tjetër, thonë që aja ka qenë shumë e heshtur, nuk ka... Ska dhe shumë të zhjetë të tjerë në Beland, është? Edhe ato që i ka pas, dhe tëtë ajo ka ledzu. Edhe është, dhe tëtë e ka, është një për atë se ka qenë gjithmonë me libra, ato që janë leju, natyrisht, dhe me shkrimet e saj. Dhe ato, mandej, i ka dërzu të Platër Kokalari, i cili ka vdek, mandej, është djali i agjës saj, jo do të të familjes, sepse unë kam pas kontakte edhe me të familjes drejt për drejt, por edhe me nusën, me nusën e Platërit, me Bibika Kokalarin, dhe ajo që u hapë si loj ekspozite me gjësendet e saj, kanë qenë se ajo i ka rujtë, por edhe ata kanë qenë vetë internuar, kështu që ata jenë taku rasisht në spital në Tiranë, dhe mandi ka pasu një dy vizita prej djalit të agjës, dhe mandi i kanë rujtë ato gjësendet. Qëfar është më interesante në figurën e Musines, përveç pjesës letërsisë dhe pjesës politikës, diçka që ty të ka ngacmuar më shumë të? Mu gjithmonë më ka ngacmu guximi i saj, dhe më thonë në një vend ku dominën, ku ka dominu gjinia tjetër, dhe në një vend ku fushveprimi ytë të tëtë u pa në shpe. I vetëmi vend ku femra, gruaja e ka pas vendin, do tëtë ja kanë tregu në shtëpi. Shkollimi i sajna, edukimi i sajna, marja me letërsi, marja me politikë, ngritja zërit, aktivitetet ndryshme, gjitha këtu kam bërë që ajo të jetë një femën te për e guximshme, do tëtë në atë ku mu marë me sendet të tila, me gjërat të tila, me veprimtarit të tila, ka qenë e rrezikshme në ratë të parë dhe mandej edhe guximshme shumë. Mendojnë që ka qenë edhe vula e familjes që kanë pështetur për ta bërë gjë? Gjithmonë, edhe përmend ajo, edhe pse nënën cilin ajo e quan Anne, me siguri është prej... Shprehje e Gjirokastrës. Po, ajo gjithmonë e ka pasë në mbështetjen. Ka qenë e spjegon shumë në një biografi thashtë letrarizuar, ku thot, gjithmonë kur ka hy dikush në librari dhe ka pa qik, vajz, jënë step, ashtu sepse nuk ju ka ardhë mirë që një femën me punu, e aqë ma pak me botu, do thot, po me gjithat e kam pritë shumë mirë dhe ajo ka vazhdu e ka kry punën e vetë, misionin e vetë nëse muna me qujtë. Mande është interesant që ndëlidha me Migjenin, sepse për diri sa aj është rritë emri ti, emri sa në s'ka guzof mu për mendë. Po jo vetë me sa, e kanë shenjë një... Po, shumë tjerë, po... Ka kisë tërmidhi për shumë, ka qenë stereospasa që s'ka guzuar për mëndën Shqipëri. Me mbaj mëndë vetë personalisht i ledzoja libra të tyre... Po, i kemi i rizgullu.
Jo, i lexoja librat e tyre fshehurazi. Në Po. kohën e fëmirisë time, librat e tyre lexoheshin Dhe deri fshehurazi. në vitin, deri në vitet 1980, kur për herë të parë e risjell Ibrahim Rugova në Kosovë, emrin e saj ende në Shqipëri nuk është folë për të, më zgabofsha është në vitin 1983 në revistën letrare Jeta e Re, ku i merr ai disa katër tregime të Muhsinit Kokalarit, për shembull ulurima e qenit, që mua ka bërë shumë përshtypje, dhe flet për Muhsinin Kokalarin dhe thot që bazë e burimit të tij është Lamberci, sepse ai ka studiu gjuhën e saj. Fatkeqësisht ajo studimi i Lambercit për Muhsinin Kokalarit i vitit 1948, Ka qenë i mangët. jo, nuk është i përkthym, nuk është në Shqip, sepse ka pas shumë interesim, sidomos këtë vit, që ta shohim edhe nga aspekti gjuhësor, por nuk është në gjuhën Shqipe, dhe unë me që nuk e një gjuhën Gjermane, e kam përmenë kështu vetëm si emën, i cili me siguri në të ardhmen do të përkthehet, por Ibrahim Rugova dhe mandej në vitet 90 dhe sidomos tash është bo emën i mjafti i njohur, si kur femna e pare dhe ka nxit kureshtin e njerëzve. Unë për vete nuk kam lanë vend që nuk e kom përmen, edhe nështë ai kom bezdis njerëzit kështu duke fole dhe As duke pak, përmen. po ti kishe bezdisur, nuk do të kishim thirrur. Edhe vërtet përpjekja em, ajo që ka unë mundohem të bëj është të futet emri saj dhe i autoreve tjera në programin e Mësimor. mësimit të letërsisë, po. Në për antologji të paktën. Në antologji dhe ku do tjetër, po. A ka diçka që s'të pyet edhe që do ta thuash për Musinen? Për Musinen, jo, unë mendoj që është studimi i letërsisë kërkon edhe këtë aspekt, të thotë edhe aspektin e njohjes së gruas në letërsi. Prapë përsëris, jo i gruas si subjekt, jo i gruas si që jemi mësu na ta lexojmë si heroin ose si nan ose si motër ose si e dashur, por do të thotë si shkrimtare. Unë figurën e femrës shqiptare të periudhës së Musines e kam mësuar nga libri Sikur të isha djalë. Të Po. tjerat pastaj ishin në subjekt i të parës së familjes, leximit të më të tjeshëm e tjerë. Melis, falenderoj shumë që isha për të folur për Musinen. Faleminderit edhe Dhe ty. do jesh sërish të ftuar, po ndoshta jo për Musinen, po për tema tjera. Faleminderit shumë, faleminderit për mundësinë dhe për gjitha. Të nderuar teleshikues, unë ju falenderoj dhe juve që ishit me ne. Bashk do shihemi si çdo të martë në orën 22 në valët e radio televizionit të Kosovës në toksor dhe satelit. Bashk miropafshim.